Përshëndetje miq të emisionit tonë. Sot do të tregojmë disa nga mënyrat praktike se si të fillojmë pastrimin e mushkrive në kushtet e shtëpisë. Pra, të ndihmojmë trupin që ky të bëjë një vet pastrim. Problemi i sotshëm, kur shumë njerëz ankohen për sekrecionet mushkri, edhe pse nuk kanë sëmundje të rënda, ose kur ajrja që thithim është i ndotur me pluhura, tymra e të tjera, na krijojnë një rëndes në mushkri dhe mushkrit tona reagojnë duke prodhuar mukus për t'u pastruar dhe mbrojtur. Këto janë simptomat që mund të na shfaqen në fillim. Atëherë, si mund të veprojmë praktikisht për të provuar ose për të kuptuar nëse ne me të vërtet po mbi ngarkohemi në mushkri nga tymrat e marra ose jo, simptomat le të themi që janë kështu. Në fillim, ne vëmë re një vështirësi në frymarrje, një shtypje dhe një ngjeshje të kraharorit dhe sikur ne në mëngjes me atë kollën fillojmë që të nxjerrim pak e nga pak mukus. Ky është fillimi i një mbrojtjeje të organizmit karshi këtyre ngacmuesve të jashtëm. Por me kalimin e kohës, nëse ne tregojmë të pakujdesshëm, sekrecionet trashen, bllokojnë frymarrjen dhe bëhen një terren ushqyes për bakteriet që kanë hyrë nga rrugët e sipërme të frymarrjes. Është momenti kur trupi kërkon ndihmë për t'u pastruar. E cilët mund të jenë ata shkaktar kryesor që hynë nga rrugët e sipërme të frymarrjes dhe bëhen shkas që mushkrit tona të rëndohen. Së pari, infeksionet virale dhe bakteriale. Së dyti, tymi i duhanit. Së treti, smogu i shumt që ndodhet sidomos në qendrat e banuara me mbingarkesa të tepruara, alergjitë e ndryshme, pluhuri i pasuruar i mbushur me ndotësa të ndryshme tym makinash, grinca, polenesh e të tjera, myku, mungesa e hidratimit të organizmit, ajri i thatë, sidomos në ambientet e mbyllura dhe me atë kondicionerin në temperatura të larta ose edhe të ulta, janë disa nga shkaktarët më të zakonshëm që bëhen shkas për krijimin e këtyre mukuseve në mushkrit tona. Këta irritues bëjnë që trupi të prodhojë më shumë mukus, i cili shpesh ngec në rrugët e vogla të frymarrjes dhe situata mund të shkojë drejt përkeqësimit. Kur përkeqësohet situata? Situata fillon të përkeqësohet kur kolla zgjat më shumë se 10 ditë dhe ne nuk po nxjerrim sekrecione. Kur sekrecionet marrin ngjyrë të verdhë apo të gjelbër, frymarrja vështirësohet dhe ndjehet peshë e rëndë në krahoror. Nëse shfaqet temperaturë e lartë apo gjurmëgjaku, është një shenjë alarmi që kërkon ndërhyrje mjekësore. Pra, është momenti kur juve duhet të shkoni patjetër të konsultoheni me një mjek. Kur duhet të shkojmë tek mjeku? Nëse simptomat që kanë zgjatur më shumë se 10 ditë vinë duke u përkeqësuar, sekrecionin marrin ngjyrë dhe erë të keqe, sikur ne ndjejmë një gulçim, një rëndes në gjofë në krahoror, duhet të drejtohemi tek mjeku, pasi ju jeni treguar indiferent karshi këtyre ngacmuesve të jashtëm. Ndërkohë, përsëri, theksojmë se ndërhyrja në kohë shmang komplikacionet dhe trajtimet më të rënda. Atëre, çfarë trajtimesh mund të bëjmë neve në kushtet e shtëpisë në momentet kur ne me të vërtet kemi ndier shenja të tilla? Atëre, le të themi, ose përdorimi i piperit mix, i cili është edhe një ndihmues i tretjes, por është edhe një antiviral dhe një antibakterial i mrekullueshëm, më ndihmon që thjesht duke i hedhur në gjell këtë si piper të zi, të kemi një lehtësirë në frymarrje. Së dyti, duhet të krijojmë një terren të tillë në mushkri. Si të thuash, në atë alveolën e mushkrisë, në atë qelizën e vogël, në atë njësinë bazë në miniaturë, unë të çoj pak avuj, ujë, në mënyrë që aty të më mbyten bakteriet dhe viruset që kanë hyrë në organizëm. Po si praktikisht, mund të marrim një enë me ujë, në gjysmë litër ujë, të shtojmë çaj sinoziti, afërsisht 2 deri në 3 lugë gjelle, të zijej mirë dhe të qëndrojmë mbi këtë avullin me ujë.
Në mungesë të kësaj, të marrim pak vaj ekualipsi, 2-3 pika, 2-3 pika mund të hedhim vaj dafine dhe ndoshta edhe pak vaj borziloku ose rigoni. Duke qëndruar mbi këtë avullin, duke mbajtur dhe një peshqir, do të vëmë re që avull që do të venuj pasurohen me këto përbërësit fitokimik dhe ndihmojnë në lehtësimin e nxjerrjes së sekrecioneve. Ky trajtim që mund të bëhet në darkë mund të zgjasi 10 deri në 12 minuta dhe si kohë zgjatje mund të jenë 7 deri në 10 net. Pa diskutim që do të fillojmë të nxjerrim sekrecione dhe do ta ndiejmë kraharorin shumë herë më të lehtësuar. Një trajtim tjetër. Marrim çajin bronkomer. E zijim afërsisht. Nëse do të përgatisim çajin çdo mbrëmje, do të hedhim në një enë afërsisht 3-4 gota ujë dhe 3 deri në 4 lugë gjelle çajin bronkomer. E zijim afërsisht 2 minuta dhe do të përdorim nga ky çaj afërsisht 3 gota në ditë, një në mëngjes, një në drekë dhe një në mbrëmje. Mirë është që ky çaj për të rriturit të jetë në një volum 200 ml, ndërsa fëmijët 100-150 ml në ditë. Mund të shtojmë në çaj për fëmijët nga 2-3 pika propolis me rigon, deri në 5-6 për një fëmijë në klasën e 4-5 e 8-10 për një fëmijë më të rritur. Ndërsa propolisin me rigon pas buke të dozuar parafërsisht nga 2-3 pika në 5-6-7-8 deri në 10-12 pika, mund ta përdorim edhe pas buke, por jo ta hedhim aty në pjesën e fundit të faringut, pasi mund të bëjmë ndonjë djegje ose në një irritim, por e hedhim këtu mbi gjuhë, e shëtisim mirë në organizëm dhe e kalojmë. Nëse fëmijët e kanë të vështirë për ta përdorur propolisin me rigon, prindri duhet të mësojnë që t'ua hedhin në gjellë. Si pas moshës së tyre, një fëmijë 2-3 vjeçar, 2-3 pika në vakt në atë ushqimin që ha. Një fëmijë 5-6 vjeçar, 5-6 deri në 7 pika, e një fëmijë 10 vjeçar, 8 deri në 10 pika në çdo vakt në ushqimin që ky merr. Dhe ne japim plot mbrojtësa për të mbrojtur jo vetëm mushkrin, por edhe gjithë organizmin ton, pra mbrojmë dhe përmirësojmë funksionin e mëlçisë, të veshkave, të sistemit të tretjes e kështu me radhë. Nëse nuk na ndodhet çaj bronkomer në shtëpi, kemi plot bim të cilat mund t'i kemi edhe në sirtarin e kuzhinës, siç është rigoni, trumza, kanella, karafili, të cilat në varësi nga mosha mund të përdoren duke i kombinuar pra nga një lugë gjelle nga këto përbërësi që unë përmenda dhe 5-6 nga ato gozhdët e karafilit. Mund të hedhim ndoshta edhe një lugë çaj piper të zi për ta përgatitur këtë çaj dhe fëmijët e përdorin pra 50 deri në 150 ml në varësi të moshës nga ky çaj, të rriturit 200 ml në çdo vakt. Këto bim antiseptike kanë veti edhe antiinflamatore. Ai filxhani ngrohtë që ne përdorim me çajin, detyrimisht do të më japi me të vërtet një çlirim të rrugëve të sipërme të frymarrjes dhe ne do të jemi mrekullisht shumë të qetë. Ky ishte një trajtim i brendshëm i organizmit. Po nga jashtë, a mund të ndihmohet? Sigurisht që po. E çfarë mund të bëjmë praktikisht? Marrim afërsisht ndonjë vaj transportues, siç është për shembull një ekstrakt balsamik, ose një vaj ulliri, ose një vaj bajamesh. Kush mund të na ndodhet në shtëpi? Hedhim në të nga 2-3 pika për shembull, për fëmijët e vegjël, maksimumi mund të hedhim 2-3 pika vaj dafine edhe 2 pika vaj ekualipsi. E përzijim të mirë këtë vajin transportues, le të flasim ekstraktin balsamik, dhe fillojmë të lyejmë gjoksin e fëmijës, pra këtu afër gushës, këto brinjët dhe shpinën në mbrapa. Edhe kur fëmija të flej, avuj që do të ngrihen të këtyre vajrave esencial, do të fillojnë të më godasin këtu, të thithen nga organizmi dhe këto përbërësit fitokimik, e në veçanti ekualiptoli, do të filloj që të më liron
të më liroj këto rrugët e sipërmet frymarrjes dhe fëmia do të florë me të vërtet mrekullisht mirë. Pra, lehtësojmë frymarrjen gjatë natës, përmirësojmë qarkullimin e gjakut dhe ky fëmijë do të më japi pa diskutim shenja përmirësimi të dukshëm brenda 2-3 ditëve të para. Ndërsa për të rriturit, masazhi i shtyllës kurrizore, pra rrotull kraharorit, brinjve dhe gjoksit mund të bëhet edhe më thjesht. Për shembull, marrim antiseptikun bimor. Sprucoj mirë gjithë gjoksin, kraharorin, brinjën dhe shpatullat në mbrapa. Dhe pasi thahet kjo, vendosim këtë ekstraktin balsamik ku kemi shtuar 3-4 pika eukalipс dhe 3-4 pika të vajit të dafinës. Bëjmë një masazh 4-5 minuta. Do të vëmërej që trupi fillon që të ketë një ngrohje, një ndezje, sidomos po të shtojmë edhe pak vaj kanele, dhe organizmi nga dita në ditë do të ndjej përmirësimet e tij të dukshme. Në ditët që ne do të bëjmë trajtimin për pastrimin e mushkrive, kemi një aleat shumë të fuqishëm, një ndihmues shumë të mirë në drejtim të çlirimit të rrugëve të sipërme të frymarrjes dhe një antiseptik vrasës të mikrobeve, të bakterieve dhe të viruseve. Po kush është? Është ekstraktimi e atyre bimëve, duke përfshirë që nga rigoni, trumza, sherebela, livando e kualipsi, të cilat ne i kemi përgatitur ekstraktet e tyre në këtë shishe dhe përdoren shumë lehtë, po si praktikisht. Atëherë, ose sprucojmë mbi një farsolet, për shembull, 5-6 sprucime të tilla, ose në duar, bëjmë këtë bashkimin e gishtave dhe vëmë re që këtu sipër, pra mbi gishtat e mëdhenj, hapësira është gati tamam për të vendosur hundët. Mbasi e vendosim këtu, thithim ajër nga hapësirat e gishtave dhe nga brenda pëllëmbës së dorës. Dhe këto shuka të ajrit hyjnë në mushkri dhe me të vërtet bëjnë një çlirim të rrugëve të frymarrjes. Ndjeni një lehtësi në frymarrje. Provojeni antiseptikun bimor dhe do të jeni mrekullisht të kënaqur. Pas kësaj, mund të sprucojmë në gojë 2 ose 3 sprucime, po duke realizuar një veprim të tillë. Pra, edhe të sprucoj, po edhe sikur të bëj thithje, sikur mbush shkrin, ta mbush me ajër nga goja kështu. Është normale që mund të na japi një koll për shembull, 1 ose 2 kollitje, por do të ndjej me të vërtet një çlirim dhe aty tek kordat e zërit, edhe sikur të më realizohet një djegje e lehtë, le të flasim, ne do të jemi me një zë shumë të qartë, shumë brillant, 2-3 minuta pas këtij trajtimi. Nëse do të ndjekim këtë renditje, do të vëmë re që mushkria fillon shenjat e pastrimit të saj brenda 2-3 ditëve të para dhe ky trajtim mund të vazhdojë afërsisht 2 deri në 3 javë. Po një pastrim më të lehtë, më të shpejtë, a mund ta realizojmë? Sigurisht që po. Po çfarë praktikisht? Krahas këtyre gjërave, mund të përdorim pa e rënduar trupin ton, pa e rënduar sistemin e tretjes, sepse këto që të gjitha në miniaturë janë mikroelement që ne marrim nga natyra, mund të veprojmë kështu. Marrim një copë xhinxher, 100-120 gram të freskët. Marrim një qep të kuqe. Afërsisht këto janë 60 deri në 80 gram. I grijmë në mikser dhe i hedhim në një kavanoz bosh. Pasi i kemi grirë mirë, këto janë homogenizuar, veprojmë kështu. Numëroj sa lugë do të më dali qepa dhe xhinxheri që unë kam hedhur në kavanozin bosh. Hedhim afërsisht një lugë gjelle i amball të bluar. Edhe ky është jo vetëm një antiseptik i mrekullueshëm, por është edhe antibakterial dhe antiviral. Një lugë gjelle është e mjaftueshme. Shtojmë në të. Nëse unë kam hedhur nga qepa dhe xhinxheri 6 deri në 7 lugë gjelle, po aq lugë gjelle shtoj mjalt gështenje ose mjalt shumë lulësh. Është shumë mirë që unë të hedh këtu 6 deri në 7 lugë gjelle, se aq do të dalin këto në përgjithësi nga mjalti i gështenjes. I përzijejnë mirë këto komponent dhe këtë kavanozin do ta përdorim në këtë mënyrë. Fëmijëve të vegjël ju japim çdo vakt nga një lugë çaji ose drejt për së drejti ose nëpërmjet ushqimit. Të rriturit mund të marrin një lugë gjelle në mëngjes,
para buke dhe një lugë gjelle në mbrëmje para buke. Do të vëmë re që brenda 2-3 ditësh mushkrit tona kanë filluar që të pastrohen në masën mbi 70%. Atëhere, mbarojmë këtë përzierje, vazhdojmë këtë trajtimin dhe ju do të ndiheni mrekullisht të qetë dhe të lirshëm nga mushkrit. Nëse na mungojnë këto produkte, atëhere, çfarë mund të kemi në kushtet e shtëpisë? Së pari, piperin e zi, qepën, xhinxherin, rigonin, trumzën. Mirë është të kemi këto vajrat esenciale, eukalyps, dafin, propolisin me rigon, antiseptikun dhe ekstraktin balsamik. Dhe do të vëmë re që mushkrit tuaja kur nuk do ta kenë atë përkeqësimin e situatës asnjëherë në çdo lloj situate. Do të ndiheni mrekullisht mirë, sikur mirëni ajër, sikur të ndodheshit në një maj mali. Mushkrit janë filtri ynë i jetës. Ato duan ajër të pastër, ujë dhe bimë që ndihmojnë pastrimin natyral. Sekrecionet nuk janë armik, por një paralajmërim që trupi po përpiqet të pastrohet. Ndihmojeni mushkrin në pastrimin e saj. Mos e pengoni atë nga mos përdorimi i pak produkteve natyrale. Le të rikujtojmë edhe një herë thënien e mjeku të madh Hipokratit, mjeku kuron, por natyra shëron. Mos e harroni këtë fjali kaq të ëmbël për njeriu. Ky ishte emisioni për sot. Miru pafshim, miru dëgjofshim në emisionin tjetër.